ndryshme, nga matë ndryshmet, nuk di çka të veqoj, përpos gatishmërisë të madhe, të më ka befasum gatishmëria madhe të rive, po edhe e moshave të shtyra, edhe e njerëzve të pjekur që të vinë të inkuadron luftë. Ne nuk kemi mund të përfrinë 20-30% të vullnetarve në radhët tona. Dhe po s'ka pas më shumë njerëz që ka ndash të vinë UÇK, po s'ka pas mundësi të... S'ka pas mundësi sistemimi, s'ka pas mundësi armatosje, s'ka pas mundësi... Sepse ne nuk e kemi pas, për shembol, për krajën si që ka Ukrajina, sëtë veç a ka njerëz se armë sa dush. Të na ka qene kundër ta. Njerëz ka pas sa dush për të interesum për luft, mirë po ka pas munges armatimi, na e kemi pas munges të jashtë zakonshme të armatimit, e të municioneve. Ne ushtarëve për shembull i thëshëm mos qit pa nevojë, vend që komandanti do të më thonë ushtarit qit pa ndërprerje, lufto pa ndërprerje. Ne kemi thonë vetëm kur të paish, atëherë me gjuhë. Është ruajt edhe plumbi i fundit. Me ruajt plumbi, me ruajt fishekun. Të paktën unë e di shumë ushtarë tund e kanë ndruajt një armë afër vetit në fund kur të mbesëm krejt pa municion, ndoshta me bë aktin e vetë vrasjes më smit në rëzue forcave serbe nësë një rëthonë. Më mirë dhe të vritesh se sa të të vrajnë? Po, po. Nga një armë në... Më kujtohet një rast shumë i rëndë që shkaktën emocione që e thatë me përmenë. Po. Në një moment gjatë ofanzivës 18 prillit, në një rast veç ishëm të rëthun nga gjitha onët dhe u dashke që ne me operacion me luft të shpërthejmë rëthimin me të plagosur. Kërkesat të lagosurve ishte që të lejojmë, të lejmë në ata aty, vetëm të jaja për nga një bombë. Kjo në ka shkaktu emocion, edhe kemi thonë nuk është e mundën kjo kur. Edhe kemi dalë, i kemi nëzirë. Pra të lagosur të UÇK-s e kam bërë më me balë, t'i vrisë një ju, si bashkëluftetarë, sa të vriten nga Serbia? Jo, ata propozun që t'i avlojmë nga një bombë, në mënyrë që kur të shojnë, se për ndoshta nuk i arrinë, për në qofë se i arrinë, e aktivizojmë nga një bombë edhe nuk bindë dorë. Dhe ju s'pranuat të ketë një fundë? Jo, nuk pranuam ashtu. Na zhvillum luftime, ka pas edhe njerës tonë që jenë vra gjatë operacionit, shpëtimit të këtyre të plagosurve, me përjashtim tre të plagosurve që në karonë prit të gjithë tjertë janë shpëtu. Isa Kastrati, dëshmori Isa Kastrati, Sokol Supi dhe Afrin Vitia janë të vetëmit në qatë operacion që në karonë prit sepse kanë hubë më rrugën. Në vend që të shkojnë ka drejtimi i prapashticë në Keqekullës, kanë shkojnë drejtim të Marefsit dhe kanë karonë pritën e forca sërbë dhe kanë karonë qëtë të tretë. E bisedoni me këta të plagosur që sot janë gjallë dhe jetojnë këtë moment, do shta të të kaluarë, së farë thonë, kur e diskutoni që ka kam propozu ata atë kohë? Po, ata e më falenderu shumë, se është akti madha jo, edhe për ta, kur thanë se ne lemeni, se ishë borë për brigo, për njerës, se na ishë ma shumë të angazhum me ta, shambull, se so me luftime kënej. Mirë po, kjo ka qenë të na e pa mundur edhe nas një rëthon, pa vro dhe ushtari fundit i plagosur i më smolon vetëm. Unë e di se në mesin e plumbave, për shambull, kemë rast konkret, Osman Gashin, në mesin, në përmes plumbave, e kanë zirë më smolon me ra në dorë të armikut. Ka qenë kjo pra edhe, ndoshta e që i ka vequ u që kënë bashkëluftëtarin se kanë lënë në betej vetëm. Nas një rëthon. Ndërka që e përmendet edhe më herët Zotri Sopi që ka pas një interesim të madhë populatës edhe për të bërë pjesë e UÇK-s, por edhe një gatishmëri për të lëshu shtëpit e tyre për UÇK-n që t'jenë rehat. Kam dëgju që ka pas shumë raste kur ushtarët e UÇK-s kanë kërku buk edhe tek civilet që strehoshe në përmalje, në përtenda. A e kujtoni ndo një moment t'il kur ndoshtë ata civil që kanë pas buken e fundit ua kanë dhe në ushtarëve të UÇK-s? Të na në regionin tonë kanë do dhe këndërta. Ushtria shtirin tonë... Kanë dimu populatën civile. Kanë dimu populatën civile. Sepse ne kemi pas rezervat mjaftushme si brigadë, sepse ne shef të logistikës brigadës tonë kemi pas Ismet Aslanin, i cili ka pas në prënsit ti
tre mullit, më dhaj, tri fabrikat mjelit, dhe në se cilën lagje, ose në se cilën njësi tonën, a i ka qu ka 5.000-10.000 kg mjel, dhe më thonë, sa kemi dasht, edhe kemi strehu në bunkerë ndryshëm, edhe dhe më thonë, kemi pas në ushqime, sa kemi dasht.